Do të flasim në këtë minutazh të emisionit për zgjidhjet e 4 gushtit në Himar. Duket se është një përballje e fortë ndërmjet Vangel Tavos, PS-s, gjithashtu edhe Petro Gjikuris. Për të diskutuar pikërisht rreth zgjedhjeve, problemeve që ka sjell kjo fushat, përplasjeve, akuzave kundër akuzave, un kam kënaqësinë të kem në një lidhje direkte nga Himara sekretarin e Omonias Marin Suli, avokat i njohur. Gjithashtu, në një tjetër lidhje, do të kem avokatin Idajet Beshiri, një mik i përhershëm i Breaking. Përshëndetje, mirë se vini në Breaking. Përshëndetje. Marin, do doja ta nisnim bashkë këtë komunikim, duke qënë se kanë bërritur besoj edhe materialet nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Fushata ka zgjatur shumë pak ditë, vetëm 7 ditë. Sigurisht që do doja të dija ku ka qënë e fokusuar dhe cili ka qënë problemi më i madh i kësaj fushate. Do të thosha që fushata e paligjshme realisht ka zgjatur 7 ditë, duhet të jetë rekord botëror tashmë që një fushatë për të bërë kryetar bashkie në një nga bashkitë më të rëndësishme të Shqipërisë mund të zgjasë 7 ditë dhe jo aq sa të ligji nga 30 deri në 45, po tashmë me ligjet për Himarën jemi mësuar që funksionojnë ndryshe, nuk ka asnjë problem. E për 2 ditë Himara do jetë prapë lirë dhe e pavarur dhe larg rilindjes dhe larg Partisë Socialiste dhe larg duarve të Ajdutëve që kanë qeverisur për 12 vite e resht Himarën. Zoti Beqiri, kemi mësuar disa ditë më parë që kandidati Petro Gjikuria ka kallëzuar në SPAK kandidatin tjetër Vangel Tavo sepse ka ndryshuar gjendjen civile. Do doja një koment nga ana juaj, si e keni parë këtë veprim të kandidatit Gjikuria? Po, nuk e di edhe vetë Gjikuria e ka ndryshuar, apo se ka ndryshuar ai atë vendbanimin e vetë. Por e dyta, vendbanimet ne i ndërrojmë të gjithë, sot jetojmë, jemi të lirë, jetojmë atje ku na pëhet më mirë, ku i kemi interesat më mira e tjera. Kurse në kuadrin e njerëzve që kanë një, do të thënë, të kaluar politike, që janë të zgjedhur diku, kanë qenë deputet, apo ministra, apo dhe në një situatë caktuar, vlerësohet që ata mund t'japin shumë në një komunë, në një njësi administrative, apo në një bashki, apo në një qark caktuar e të tjera, nuk i ndalon do të kush që të ven edhe të marin, do më thënë, lejen e banimit atje, ku do ushtrojnë edhe funksionin e tyre dhe ku mendohet se mund t'japin më shumë vendit e shoqërisë e tjera me radhë. Kështu që... Po diku e ka bazuar edhe kallëzimin e ti, zoti Gjikuria. Do na e shpjegoj zoti Suli besoj këta. Po mirë është, ku do që ta bazoje i kallëzimin, do më thënë, është lëvizja e qytetarëve është e lirë. Edhe mund të bësh ku të duash ti vendbanimin, mund të kërkosh edhe të bësh ndryshim në gjendje civile. E ben edhe i njeri, thjesht, jo me për interesat tila, kur të kandidon dikush për kryetar bashkie, edhe të mos shkosh aty. Ata vinë edhe nga Amerika, të më thënë kanë ardhur, apo edhe nga vendet tjera të bashkimit evropian, kanë jetuar atje, kanë patur atje letrat e tjera me radhë, dhe në Anglia, kanë kandiduar për deputete, kanë marë gjendjen civile, e kanë çuar ku do të kandidojnë dhe atje pastaj ata jetojnë, ndërtojnë jetën edhe ushtrojnë funksionin e tyre. Kështu që nuk shoh asnjë lloj shkelje në këtë drejtim dhe unë mendoj që nuk është kjo, domethënë, rruga e përballjes për Himarën. Problemi është atje janë dy minoritarë. Ajo është një bashki e vogël, nga më të voglat e Shqipërisë. Nuk është në një rëndësie, ku është di çfarë, s'ka rëndësi Himara, nuk është Vlora Himara, nuk është Tirana Himara, nuk është Korça Himara, nuk është Gjirokastra Himara, nuk është Saranda Himara, e tjera me radhë. Kështu që në këtë aspekt, janë vendosur dy minorë. Si gjithë vëmendja tashmë është e përqendruar në Himar dhe një lloj rëndësie ka, përderisa investohet kaq shumë kohë, investohet edhe në burime njerëzore, edhe politikisht, pikërisht për zgjedhjet në Himar që kanë marrë një rëndësi tjetër
për gjatë, po, problemi, jo vetëm gjatë kësaj fushate, po kuptoj, ndër vite. Stuhin gotë, i themi ne kësaj, stuhin gotë, do më dhe ndërtojmë stuhirat kota që se ekzistojnë faktikisht dhe nuk duhet ekzistojnë, nuk duhet i qojmë në pjedestalje të tila, gjera që janë gjera të vogla, jo. Edhe mobilizohen dy shtete, Shqipëria dhe Greqia, për zgjedhjet në një bashki nga më të voglat, është një çmenduri faktikisht e kohës, edhe me kalimin e kohës, edhe ne vetë do na vi turp kur ti mendojmë këto situata që çfarë po bëjmë atje në Himar, sikur do ndajmë në tapit, sikur kjo çështja e tapive pastaj është një plagë më vete, zoti Beqiri, kështu që po edhe tapit e tjera i zgjidhen, se prandaj kemi shtetin, prandaj kemi ligjet, prandaj kemi nxjerr ligjet e prandaj kemi gjykatat e tjera me radhë. Për këtë kemi që na zgjidhin këto edhe kur ka probleme tapishe gjitha, për këtë punë janë. Po e kam fjalën që po Fiori, ke një pyetje për mua se kam një mënyrë. Po patjetër. Do doja një sekond. Është një stuhi. Mund të ndryshosh Marin. Po sa të ndryshosh Marin, se Marini një çështje në vit ka, kurse idet Beqiri 4 i ka në ditë. Ai është i ngarkuar shumë me punë Marini. E shoh unë ditë për ditë për dyert e gjykatave Marinin edhe në Vlorë dhe këtej. O Marin, dëgjoj një herë me vëmendje Marin, se ti Marin. Po hyta jetë me hë. Je shqiptar i Shqipërisë, por merr ca atribute që nuk të kanë. O, hyda jetë me ai që gënjem për emrin tënd. Lëm rahat, mos e ka marr për Fiori, ka marr për sy. Po i da jetë, e dish do thot, ide do thot pris, do thot udhërrys. Hyda jetë, hyda jetë. Mos ta kthejmë në personale tani. Marin, mos sqaro pak para se të kaloj tek zoti Beqiri. Vetëm një sekond, mos sqaroj pak, po. Po çfarë do mbyllësh ti me vetë? Tani ta kthejmë në bisedë, mos ta kthejmë në debat. Ta mbyll me këtë fjalë. Po çfarë do mbyllësh më se kemi 20 minuta? O Fiori, ka mundsi ti ikë unë? Jo, lutem sepse do na sqarosh çështjen pse është. Lutem, një fjalë që ta kaloj pak tek Marini për ta sqaruar. Ju lutem, mos ta kalojmë në personale. Mos ta kalojmë në personale. Mos ta kalojmë në personale. Marin, se ti e ke humbur realisht. Marin, të lutem, dua të di pse e ka kallëzuar zoti Gjikuria, zotin Tavo, në SPAK? O, Fiori, nuk mund të flasë si një juristi kur bëm për muhabet në kafene. Ligji për gjendjen civile është ligji që i shkruar dhe ka 20 vjet që funksionon. Gjendja civile duhet që të transferohet, të kesh kontratë të shtëpie, të kesh hipotekë, të kesh paguar dritat dhe ujin 6 muajin e fundit. Dhe më e rëndësishmja nga të gjitha, zoti Tavo dhe 331 të transferuarit kanë votuar një herë për një kryetar bashkie. Nuk mund të shprehin dy herë për një kryetar bashkie. Kanë marrë pjesë në ushtrimin e demokracisë në 2023-in. Nuk mund të marrin pjesë dy herë për të votuar prapë për një kryetar bashkie. Dhe më e rënda nga të tëra janë pranimet live dhe flagrantë e zoti Tavo që thotë i kam sjell njerëzit e shpistime për të mbrojtur votën. Dini gjë ju që familia Tavo ka në një atribut prej policie ushtarake apo garde republikane për të mbrojtur votën, unë di që në Republikën e Shqipërisë votën e mbron ligji, policie shtetit dhe KQZ-ja, të pak të në kështu thot ligji. Kështu që si pranon një njeri që thot i kanë sill për të mbrojtur votën, nga kush do të mbroj votën? Një përfaqësues i pushtetit do mbroj votën nga policia. Atëherë të bëhemi të gjithë bashkë të themi që policinë e pas kemi ai dute se e themi gjitha palët. Nuk më rezulton të jetë kështu, nuk është e vërtet, dhe një gjë tjetër, këta 331, nga shtabi zotit Gjikuria, ka marrë vesh që nuk kanë adresë shtëpie, nuk kanë shtëpi ku banojnë, nuk kanë komshinjë. Si transferon gjendje civile në ajër, në eter? Jam banor i Cërikut, po nuk kam shtëpi në Cërik, se të vetët votojnë Cërik, se kam mik kryetar në bashkisë që do kandidoj për Cërikun. Ky është thelbi kallëzimit dhe nuk e di pse nuk vepron SPAK-u. Tani problemi e diku qëndron, është e ka jo që zakonisht ne kur... A bini dakord me Marinin për këtë argument që sa po dhe? Jo, absolutisht. Po nuk ka, pëse që kjo është pyetje kotë? Absolutisht jo, pëse nuk mund të bje dakord? Unë bëj pyetjen, pasaj përgjigjet varës, tani nga ana ligjore, a qëndron... Në asë pyetje që delë pëstëja dhe i rafa duke vjedur nuk bje dakord i da jetë. Ligjore, apo jo? Absolutisht. Jo, asë një gjë, qa është kundra pësës nuk qëndron për i da jetë.
Po të është problemi i kundër PS-s, në flasim për Shqipërinë. Po, pra se nga që e ushtari i PS-s, je kundra për çdo lloj ideologjike që sjeti. Jo, unë jam komandant i... Ushtari bindur i perandorisë. Jo, jam komandant i... ushtar me atlete. Nga ta ushtare që s'ka pasur lek tenderi të blej kambale dhe jemi atlete. Mirë, ja, sa ta mbaroj pak, zoti Beqiri, do kalojnë sërish dhe ti, Marin. Nuk do të marrë shumë kohë, ta kam premtuar. Po jorëm të meri da jeti me budalojqe. Zakonisht, po mirëm jeti e i menqur, ti e ke treguar menqurin, është i vazhdimisht. Mua më mërë të keqen ti për menquri, duhet të visë një tre erë vërdal botës. A, tani, lutëm se e kam shumë vështirë të menagjë një biset të tjilë. E kam më vini në një siklet i jashtë zakonshëm. Veprat e tua janë këshua që Allah fosin, ne vetëm ty të referojmë i gjitha dea, o turpi, o turpi i marës. Minimalisht nuk janë përdonuar grasje dhe falsifikatorë. Jepur t'i marës. Ju lutem, mos e kaloni personale. Ate, për kaluar pa konkretisht. Ishtë e qiri nuk shintet për 5 para të qelë burat greqist. Gjoti, kap gratë e botës me zorë. O, ju lutem tani. O, Marin, mos më vendosë në sikletë t'ilë, të lutem. Mos t'a këtim debatit e personal. Po mirë, po jemi, po kurra jemi ne, nuk jemi gra, si puna jote. Mirë, bravo, si qyre pranove, ja, urdo. Marin, bëjnë që i kujdes. Ha, Marin. Bëjnë kujdes parë. Tani, problemi është që kur vjen ajo veza themineve dhe që nuhasin humbjen, dhe unë do thoshtja, këtu nuk është problemi humbje pëse, apo aji gjikurje që i zhvendosur. Do të shikosh të datër 5 vezën. Të dy janë minoritarë këta. Problemi është humbja, realishtë humbja këtu, është e Lapris, është e Kurveleshit. Se i marë është Kurvelesh, është Lapri, e kur vjen problemi vendosën kandidat dy minoritarë. Pse e bënd qeveria shqiptare në gjithë tirë? Pse e bënd? Edhe këtë një është pushtet. Se janë servil të keqës, se janë njerës pa integritet komtarë, sepse po e degeneroj në qeshtjen komtare, shqiptare, edhe deri në ekstremet tila, sa i japin kontonacion negative dhe vetë i marës lape, e i marës që... Po flisni për të dyja palët, zoti Beqiri? Po për të dyja palët, flasë e për të tratarë të parë, i lirë meta me Sali Berishën, që të quan atje një turp të botës edhe e të reguan veten, se qa të quan edhe muarën për gjigjen, nga përzgjedhja kriminalit. Po, është... Po, flisni për eurodeputetin Fredi Beleri, besoj. Po, gjëdoj, a i prate po flasë. Sikur se edhe këta, për turpin e tyre, bjen pre e lojrave të tila, e presioneve të tila që bëjnë shovinistët grek, edhe thonë, do qojmë dhe ne një minoritar, e të vrasin vetën dy minoritar atje, sepse në fundit, njeri do fitoj, do me thënë dhe nuk do kje të humbur nga këta që pretendojnë vorjo e pyrë në ajkën edhe në thelbin e Lapris. Kjo është një qmenduri, pra ndaj të me shtuhin në gotë. Edhe këta është i paralejmërojnë humbjen. Humbjen se do fitoj PS-ja, gje madhe se fitoj PS-ja. Si PS-ja, si aji, gjikuria një loj janë të dy ata, nuk është aji... Të se dim se zgjedhjet janë të djelën, më datë 4 korrik, të të shojnë, pasaj, përsakton vota e qytetarëve se ku që fiton. Nuk është di ata, qëfar me njeri tjetërin. Ata të dy janë një loj. Marin, ka një organizim të emigrantve që jetojnë dhe punojnë prej vitesh në Greqi për të ardhur dhe për të votuar në datë 4 gusht në Himar? Ne i kemi bërë thirje të gjithë banorëve të Himarës si janë listat e votimit për zgjedhjet e 2024-s, të vinë të marrin pjesë në procesin zgjedhor, është një drejt kushtetuese, është një drejt demokratike, shpresojmë që të vinë sa më shumë të jetë mundur, asnjë organizim tjetër përveç se aleancës së ndershmërisë, djersës së punës edhe të nikoqirëve të vendit nuk mund të ketë. Zoti Beqiri, ju keni informacione që janë përfshirë edhe element grek në këto zgjedhje të 4 gushtit? Po qëfar do të bëjnë ata, sa do autobuzat bjenë, sa do pasaporta greket japin, sa do vendet hapin për spitalet greke për të shëruar ata të smurët që janë aty falas e tjera me radhë,
kemi të bëjmë me një bashki e cila 90% i ka lepër edhe ka një minoritet vogël aty, na këta nuk quhen faktikisht të tillë, por që flasin pak greqisht, sikur se flasin edhe italisht, sepse Himara ka qenë rraur edhe në kohën e qyqes. Që në 1190-ën e më mrapa, tregtia e tyre ka qenë me Greqin edhe me Italin. Për jedhoj, ishin detyruar të mësonin edhe greqisht këta lepër, edhe nuk di italisht në njëri një mas. Kështu që janë shumë pak edhe për jedhoj alternativa e këtyre, do më thënë, socialistëve në rasti konkret, e minoritet, e minoritarit të tyre është më favorit, do më thënë, Evangjel Tavës. Është favorit Vangjel Tavo, thotë Zoti Beqiri, për ta mbyllur Marin, se e di që je... Në këtë vap të madhe, Zoti Beqiri duhet të ndroj t'i pi laqe tre herë në ditë se e ka zënë. Tani t'i lëm këto, ta lëm këtë pjesë, ta lëm këtë pjesë, sepse nuk kemi pse të kalojmë në... Atë keqen, edhe ty fjori bashkë me Zoti Beqiri... Sot jam këtyr në Imara, aty të ka i deti bukur i këthil të kisha kokën e freskova mirë. Sepse aty e kemi butimin e frymëtimit neve, se aty e kemi shpirtin e laburisë. Po tani, e kap edhe me mua, Marin, rofsh. Tani që detin e administroj socialistët, deti është me ujra të zeza, e pas kesh flarë në vëndë të skeqë. Jo, e administroj shqiptarë. Më di jo, mua, kur fut kokën mos hap gojën, kur fut kokën mos hap gojën të pish ujë, se e skandal. Po, Fjori, bashkë me Ida Jetin këtë duash në datën 6 gusht jeni tëftuar në festën e fitore së Petro Gjikuris. Faleminderit, shumë faleminderit. Do të pranojmë dhe Ida Jetin me gjithë gabime që ka. Juroj shumë suksese. Do fitoni atë, si pirva je pirit, njëroj, të tëra fitore të shu i keni juve. Je i fëtuar i Ida Jetin dhe ty do të pastrojmë një copë deti që mos të pisë më ujtë ndotur me fekale. Oke, tani. Ti e ti ku pi ujtë, Ida Jetin e pi ujtë. Marin, shumë suksese, e di që ke shumë punë, faleminderit shumë, faleminderit, për më vjen keq që kjo bisedë u zhvillua me këto tone. Vërtet më vjen shumë keq, faleminderit Zoti Beqiri, faleminderit Zoti Suli, do të shkëputemi për pak publicitet, rikthehemi sërish në breaking.